samma var Ellen Exion där ändå. Bra. Ja. Svarsinne. Faktiskt har hon kopp med dötten tar jag med foten. Så hon kommer på kopp med blären. Jag har kopplat med foten med blären. Fast kisha thon po ju a din mos ma merr për festa po a din kur shihem jashtë më i thon vetes çu s'kum thon se ai na kon rana e sa ne ki aty lejtor do të merrom me ta tash është një fakt që me të fortin kom punë kom punë në dorin me tjertu në skom nuk më në shpik probleme me dikon normë të përzit ty. O, Kadir, që Madjas Kadir, s'kam qëjtë tëmë. Kanë rrë qasin dhe i mire me njerë. Si, njerë i këmë thonë. Edhe me njerë. Në kanë rrë menim, kërë më ka po të fullë, më prajmë për këta dy. Që i kishë po ato që i këmë bërë pyntje dhe sërme. Tha ti bravo të kësë, për një me pjë fëllë që shësë njësë. Në zdi asë kush i ka haldu, se si këmë haldu, në që këmë fëllë. Po ka hamia, në shtë atë këmë haldu. Se s'është dhe me thënë, s'është edhe plus nuk është të thënë që me u kopë. Për mu, publiku, i mjaftën vesh më po të folë. Po, qëksë. Se për që ata e mdejqë të ashtë dhe ishtu, edhe, po. Jenë, në përse cëllin format, për që ata e personajët dhe ndryshme, që e bojnë lojnën interesant, e bojnë tjetërin me folë, e bojnë tjetërin, në mund, se cëllin e kryna pjesën e vetë. Po. Edhe vazhdimin e merë gjithë mund, që ka nevoj publiku me po. Qështë si të keqin, e dojnë edhe të mirën, se nuk ka pa të mirë të keqë, asë pa të keqë të mirën. Edhe nuk ka peshë, 7 veta të këshibë më bajatë për rafsh për një avdhe. Kjo është shumë e sakë. E nuk është nevoja me në rrë të këtë mirë. Me thonë drejten, me thonë drejten, në ne këmë posë me t'ja rrosë që më heqë mësë me livrit. Përveç më kujtu pak blera që i këmë punë keqë me të dhe pash... Dhe që është më mqitë blera. I asaj... Edhe thash më mqit vlerë, më më përcijel. Skollin zesh. Ja. Ski me dojnë. Që t'i shakon në minim me tjerë. Dhe qa me dojnë. Po dhe po, jo, jo kështë, kisha shakon, kisha në ejtë dhe isha dojnë. Dhe isha dojnë, dhe është të në sigur. Po s'mujta mja pranu vetit, se tash so më t'i jep i zëtë. Ti jep i vetit. Ta shpresoj që s'dalë që e kam njëtë me punu në drejtim. Po dhe s'nol në moj, jo për nëminim, po nuk nol në moj në... Me dhonë opinione me furë, në fix. Ashtu kurse kurse i bucin, në në këne kurse i tjetërë. Exakt, personi që ke pas më atë. Po, pej promëshet, pej promëshet, edhe i në kom bashkë me e oldë. Nërësi. Po s'pre këta, saj, asaj mundu, dhe i në shroj ke neve në më njëre. Po, i për në bafë edhe vedi në është. Jo, edhe ai neve na kritikeke pse e kemi thonë, ose asë, shumë regull ke muhabeti, po, si të anësi, se me dyshime... Nuk ashtë puna mu kape, mu sho, ashtë puna me të regu opinione tuja që i kenë menë edhe me kuptu me ka publiku ata opinione që i ke si i thu. Ko nuk ka puna aty, po ko, në qëmisë në rasteve pjanisë teme, se tani po bëhet po hinë në ekstrem, tani pi temes, po delë në provokim, pi provokimit, po delë... Buci bënë një varëllërsimi prafërsisht sakt karakterë dhe dhe në qysh mingu, qysh mi... Ajë të ngutë s'ty për me ngutë s'tjetër, ka në... E mbojt këtë danë me ngutë, aja është... Ajë s'dën me ngutë s'ty, hesh direkt e ngutë s'tjetër, ka në me ty, qysh të... Aja ka